e hapur. Çfarë merri kanë përjetuar banorët e lagjes së Trimave në Kumanov? Si maltretuan inspektorët e policisë banorët e pafajshëm dhe me invaliditet? A janë bërë vlerësimet e sinqerta të qeverisë për dëmin e shkaktuar të shtëpive? Çfarë mendojnë kumanovarët për Partitë Shqiptare? A ka mbetur një pikë shpresë për të ardhmen e këtyre banorëve? Këtyre dhe shumë pyetjeve të tjera u janë përgjigjur banorët e traumatizuar të lagjes së Trimave. Të gjitha këto sonte në emisionin Studio Hapur në televizionin Era në ora 22:30. Na ndiqni.